Për neve parimi kryesor siguria e mjetëve, do të investojmë në instrumente që janë më pak të rrezikshme. Si me thonë, investojmë në bankat që kanë, se dhe bankat ndërkombëtare klasifikohen me si investive, ne i themi në terminologjinë e financave, që janë bankat, për shembull si Deutsche Banka, Banka Raiffeisen në Vienë, jemi edhe me Fedin Amerikan, Bankën Qendrore të Amerikës, me qeverinë, për shembull edhe instrumentet të letra me vlerë të borxhit, me qeverinë e Amerikës, me qeverinë e Gjermanisë, Luksemburgut, domethënë është qëllimi me i pas në mjetet sigurta. Kriteri i dytë është likuiditeti. Me likuiditet ne mendojmë që është me përkthyn më thjesht është aftësia për me kthyn parat gatshme, domethënë që kryesisht është keshi, është llogaritë rrjedhëse që kemi në banka të tjera, si edhe kthimi i investimit, edhe norma e kthimit, domethënë interesi me qenë i mirë. Mirë po marë parasysh tregjet financiare që kryesisht janë me norma negative, është shumë vështirë me pas këthim pozitiv të investimit. Duhet pas parasysh që ka edhe rolin auditorit për bankat komerciale, jam të folë. Për normat e interesit, sepse si qytetar, kjo doket në pamjet jashtme i ka normat e njëta. Edhe doket si një marrëveshje e fshehtë mes bankave, përsa i përket normave. Po jemi qartë a ndërmer ndër iniciativë, duhet pas edhe parasysh që kthimi kreditive është shumë i mirë në Kosovë. Se në rajon i kemi normat shumë më të ulta në krahasim me Kosovë. Ju jeni student, po shumë shpejt keni me i përfundu studimet edhe edhe besoj që keme me hynë në përpuna, edhe keni me qenë klienta të sektorit financiar, qoftë ajo sektorit bankore, apo sektorit e sigurimeve. Kështu që kjo ligjeratë e sotme, besoj edhe shpesoj që kam ju shërby në tarmen e juve që me qenë më informum se si funksionan sektorit financiar.